Një 35 vjeçar nga Shkodra është arrestuar nga policia e Vlorës pasi është konstatuar teksa ishte duke ecur në këmbë me një pistolet me silenciator. Gjithashtu gjatë kontrollit fizik aty janë gjetur edhe municion luftarak, doriza dhe një kapuç që i mbante në çantën e shpinës. Në kuadër të operacionit policor të koduar silenciatori, në lagjën u iftohet u vu në pranga shtetasi Amarildo Nikolli Gjanej, banues në Shkodër, ndërsa mësohet se pistoleta që mbante Riu ishte me fishek në fole, çka ngre dyshimet se ai mund të jetë nisur për të kryer ndonjë ngjarje kriminale. Gjatë kontrollit fizik ndaj 35 vjeçarit dhe në çantën e tij të shpinës, shërbimet e policisë gjetën dhe sekuestruan në cilësinë e provës materiale një armëzjarri pistolet me silenciator me fishek në fole gati për shitje, një sasi municioni luftarak, doreza dhe kapuç. Materialet procedurale i kaluan prokurorisë për veprime të mëtejshme për veprën penale, mbajtja pa leje dhe prodhimi armëve, armëve shpërthyese dhe i municionit.